Sali Berisha po shkel sërish në të njëjtën rrugë, edhe pse e di rezultatin. Si në 14 maj, ai po zhvillon në KQZ dhe në kolegjin zgjedhor të njëjtën betejë, që do njihet si kryetari i PD-s, edhe për zgjedhjet e 24 shtatorit në Kukës. Nuk mund të ndodhë ndryshe, Berisha s'është dorëzuar asnjëherë, s'dorëzohet kurrë. Por mos dorëzimi, më shumë të sa një tek, duket një qëllim. Absolutisht nuk e ndihmon ligjërisht jo. Kurse efekt politik po. Jo, vetëm për konsum politik, për konsum juridik nuk do kishte vlerë. Mobilizon më mirë në votues të vetëm. Vet Berisha i pyetur për këtë çështje, pranon se ai nuk pret që KQZ-ja apo kolegji ta njohin si kryetar demokratëve. Ligji këtu nuk ekziston. Ligji është vullneti i një njeriu, Edi Rama. Por ne, përsëri, në respekt të ligjit, u adresohemi institucioneve që shkenmojnë ligjin nga mëngjezindar. Ekspertja zgjedhor Krista Qkume dhe juristi Jordan Daci hedhin dritë mbi qëllimet e vërteta të Sali Berishës. Të mos të bëjë një kërkesë të tillë do të thotë që të pranoj heshturazi, atë të cilën ai e kundërshton në mënyrë të vazhdueshme, që është apo jo prezant. Nëse nuk e bën të kërkesë, do të thotë që ti s'e fare. Mendoj që gjithë përpjekja është për të dalë përpara opinionit publik si një qasje që unë kam konsumuar çdo gjë. Madje Kume thot se Berishës i leverdisin kaq shumë rrëzime nga institucionet zgjedhore për të justifikuar humbjen. Për të patur argumenta nesër, si një ndër argumenta dhe faktet që jepen për atë se ky proces nuk zhvillohet, i tillë për të konsideruar si zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kërkimi i drejtësisë jashtë dheut në gjykatat ndërkombëtare shikohet nga ekspertët e një misioni pamundur që Berisha të marrë në dorë frerët ligjor të PD-s. Derisa të shkojë në gjykatën ndërkombëtare të themi në Strasburg, do duhet kaloj deri në gjykatën kushtetuese që prezumohet të paktën një dekadë shkon proceduralisht për të arritur çështja atje dhe pastaj do të duhet dhatje disa vite me radhë që të mund të gjykohet. Mund ta çojmë, por për mua këto nuk përbëjnë as i provë në funksion të kërkesës që mund të ketë. Gjykatat shqiptare nuk i kanë dhënë një zgjidhje konfliktit mes Berishës dhe Bashës, duke e kthyer Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në një sallë gjyqi për demokratët.